Njëri prej vulkanëve më të mëdhenj të Islandës, Bardar Bunga, regjistroi ditën e katërt të radhës si që është në aktivitet, por pa mundur të thuhet nëse do të shkaktojë një shpërthim apo jo. Instituti Meteorologjik Islandez paralajmëroi se niveli i alarmit është portokalli për aviacionin, që do të thotë për kajsimin situatës në rritje dhe rrezikshmëri për shpërthim. Niveli që vjen më pas që është edhe më i lartë është ai i kuq që përkon me shpërthimin e vulkanit. Shkencëtarët e konsiderojnë shumë të rrezikshëm këtë vulkan pasi nëse ai shpërthen, mund të shkaktojë probleme për trafikun aeror në veri të Evropës dhe në Atlantikun Veriorë me lëshimin e hirit në atmosferë, dhe shkakton edhe dëmën më të mëdha në Island, kërësish për mbytë për shkak të shkrije së akujve. Në vitin 2010, shpërtimi një tjetër vulkani shkaktoj blokimin e një tjetër hapsire të madhe ajrore në Europë, me më shumë se 100.000 fluturimet anulluara në vetëm një muaj dhe më shumë se 8 milion pasajjerë të blokuar në për aeroporte.